Mbrapa këtij unë, armiku i popullit Aerti. Me Gjestin, unë kam mbajt qëndrim Gjestit. Unë kam bërë atë lojë, po unë kam mbajt qëndrim për deri tani. Sa herë mund isha unë gjua. Jo, jo, e bukura është se të vjen të thotë ty, si ma ke bërë këtë gjë me armikun tim dhe vjen këtu dhe loz që gjithë kohës. Ore, dale se nuk lidhen situatat. Edhe kur më thonë, më thonë mua që je luatu, unë jam pasqyrimi e të luatit, do të thënë, e palidhjes të sillet dhe ti. Po. Prandaj, se unë... Pa jam shumë e qetë. Normale, kam argumentet e mia, gjërat e mia, po... është kjo që ngatërron një njerë. Jo, jo, ngatërron. Po pra, atë në vetëm ngatërron. Nuk është se futet në kush betejë, hajde këtu, të thot ati. Po, hajde këtu, s'tu luti Lori. Hajde ti tjetra ide, edhe të rri unë. Sa mirë, sa mirë, din të luftojnë këto? Jepi, jepi. Janë ca gjëra që nuk bëjnë sens. E dim, loj, loj, po... Edhe s'loj. S'loj. Është çik... Prandaj dhe dje folëm pak kështu, diskutuam të njëjtat, jo loja. Koncepta, koncepta. Më ke lodhur, më ke tharë, më ke të me të muhabete, më ke tharë. I tha dhe Gjesti prapë që boll, burrë, se janë muhabete koti këto. Do të vazhdoj, do të vazhdoj. Shko. Me qa? Sikur. Edhe di pse më ka ardhur më inati që ka filluar gjithë këtë muhabet. Ka ardhur inat me farë. Mirë, s'u vajta ta mirë, po unë kisha gjithë të drejtën mos ta bëja. Faleminderit. Po ajo, atë natën e parë që ka ardhur, ma bënte mua si se di se si ke dalë. E kupton, në këtë mënyrë, në trëmbi, në shumë shtë. Dhe më bit bari, thash, me ato certifikatat e heqjes së mbiemrit. Nga pema familjare, largohu. Thash shumë kush e di se si ka dalë. E kupton, prandaj thash që po manipulon. Është lojë psikologjike. E, po më bën të lojë psikologjike. Tani, unë s'jam budallaqe. Edhe prandaj më erdhi, më shtua inati, më shtua inati, loja me ty. E kupton? Edhe duaj. E. A qa? Edhe duaj. Ti në rregull je? Po. Mësimin tënd e ke marrë, atë e ke zbuluar akoma më shumë se qa është ja të bëj, a ka ato lloj ndjenjash që... Një person që bën të sjellje. Që nuk besoj. Ta kam thënë, unë vazhdoj, edhe tani po më pyeste Gerta, që për pjesën muhabetin që hëngri golin në Prime. Po. Unë vazhdoj më shoj situatës që nuk është vetëm shoqëri. Jo, nuk është vetëm, jo nuk është vetëm shoqëri, por që është një situatë shumë e çuditshme është. Po, unë nuk i shikoj shokët e mi ashtu. Unë nuk i përqafoj shokët e mi ashtu. Edhe aq shpejt një. Shko, nuk e di po ti ke parë. E se ti ke qenë këtu nga fillimi. Tani në fillim nëse ajo kishte filluar që ditën e datë që vaj, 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 vaj. Ndërkohë marr vesh më vonë, më vonë, shumë më vonë, që vazhdona pas me thënë ku ka rritë Gerta. A shkojmë në një së bashkë? Nejse.